Arka e shtetit është thuaj se bosh. E kjo për shkak se i qeveria Berisha ka shpenzuar rreth 85% të huamarrjes së brendshme vjetore. Adriana Berberi, ish zëvendës ministre, në një intervistë për një report, është shprehur se gjendja financiare e vendit është mjaft e vështirë, pasi pritet që deri në fund vit të krijohet një grop prej 42 miliard lekësh nga mos realizimi i të ardhurave buxhetore. Është e vështirë si në pjesën e realizimit të ardhurave buxhetore, ku hendeku që është krijuar vetëm për 5 mujorin është mbi 15 miliard lekë, ndërkohë që vlerësimet e mos realizimit të prishëm të ardhurave deri në fund të vitit, nisur edhe nga ecuria 6 mujorit, mund të shkojnë mbi 20-22 miliard lekë, që qeveria në ikje, me sa duhet kishtë si objektiv që në përmjet përdorimit të fondeve publike të mund të siguronte një votim në favor të saj nga elektorati, që te kalimi huamarrjes së brendshme, adresimi investimeve publike në sektorin jo prioritar, të cilët nuk u shoqëruan me rritjen ekonomike të kërkuar të vendit, çojnë në një situatë shumë të vështirë. Ish zëvendës ministrja ka bërë apel qeverisë në largim të jetë kujdesshme me shpenzimet deri në shtator, ndërsa ka theksuar se për të dalë nga kjo periudhë e vështirë, duhet patjetër që qeveria e re të bëjë transparencë. Qeveria aktuale të jetë kujdesshme. Pra, në lloj kuptimi duhet marrë ato masa që do të merrte një qeveri e cila do të vazhdonte të qeverisë të vendit. Nuk mund të mendojmë që në 4 muaj apo 5 muaj nga shtatori dhjetor do të mund të ketë vend për masa të konsiderueshme. Por duke filluar nga transparenca, duke filluar nga njohja e situatës, nga vendosja në vendin dhe rolin e duhur të institucioneve të rëndësishme të vendit, unë mendoj që do të ketë baza e mirë për të filluar dhe për të konceptuar një program qeverisës. Ndërsa sa i takon borxhit publik, i cili e ka tej kaluar 60%-shin, Berberi është shprehur se borxhi është barre rënd që i transmetohet jo thjesht qeverisë së re, por edhe qytetarve, ndërsa ka shtuar se edhe pse është një proces i vështirë, qeveria e re duhet të konsolidojë financat publike.